Dua pak opinionin tuaj, zoti Spejo, pastaj zoti Qalaj, si deputet në këtë rast dhe jo si ish drejtor policie për këtë pyetje të radhës, lidhet me deklaratën dhe kërkesën që bën ambasadori serb në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Marko Djuric, i cili thot, këfori të marrë në kontrol veriun e Kosovës. Apo e kthen Serbia në një retorik për sërit se këtë, duke pasur për arsye që e tha edhe Vučić pak ditë më parë, Spejo, pastaj Qalaj. Dhe pse e kërkon Serbia këtë gjë? Po, kjo ka të bëj me tani në kohën kur policia Kosovës e ka marrë kontrolin akoma më të fuqishëm në veri të Kosovës, me vetë faktin kur të këtë ka filluar të bëjë në momentin kur ka vendosur flamurin e Kosovës atje, në për stacionet policore fillimisht, pas të në kubrë komuna, në tash të ndohet që ky rol të zbehet dhe ky kontrol të mund të iqet dhe forit të marrë kompetencat të cilat i takojnë policisë. Por, pse kërkon Serbia këtë? Çfarë përfitimi ka Serbia ta kërkoj diçka të tillë? E kërkon në mënyrë që ta zboj policinë e Kosovës nga atje. Domthonë që të sepse mendon që me forin pastaj do ta ketë më lehtë të riorganizohet, rigrupohet, krijoj struktura të tjera të dhonshme paralele. Sepse ju zoti Spejo e keni parë dhe jeni koshient për faktin që do maskoheshin ai grup terroristësh si pjesëtar të KFOR-it. Po patjetër, sepse është ndryshe një ushtri, nuk mund ta kontrollojë edhe në mënyrë civile situatën. Nuk mund të KFOR-it të jap certifikata lindjes së vdekjes, certifikata martese. Por bëhet fjallë, dhe më thonë, dhe atë zbrastirë që do të kryoj në atë rast dhe të aplëcon të dikush tjetër. Dhe këtë më ndonë të që Serbia të aplëcon të këtësa apsirë në mënyrë që sërisht të rikëtej kontrolin në beverijune e Kosovës. Qalaj, qëfar ndryshimi përbëm për Serbina? Një të pytje dhe për ju. Po nuk bën asnjë ndryshim. Serbia që nga fillimi, që nga qëllimi vendin ka kërkuar që në pjesën veriore mos ketë institucionet e Kosovës. Këtë rast pengesa më e madhe për Serbinë është policia e Kosovës, mirë po është e qartë që nuk ka mundësi në asnjë mënyrë që KFOR-i të marrë kontrolën më në pjesën veriore. Krejt që ka mund të bëjë KFOR-i dhe duhet të bëjë dhe është dashur gjithsesi të reagoj, është që të rritë numrin e pjesëtarëve të saj përgjatë kufirin me Serbinë, me qenë se ende zyrtarisht KFOR-i është përgjegjës për vijen kufitare me Serbinë, nuk ja ka dorëzuar ende për shkak mungesës demarkimit kontrolën e vijës kufitare me Serbinë policisë Kosovës, ndërsa çështja e kontrollit në brenda në territorin e komunës Veriove është e sigurisht e policisë Kosovës dhe në asnjë mënyrë, në asnjë thonë nuk duhet lejohet dhe nuk mund të ndodhë këtë gjë. Zoti Spejo me drejtë tha që KFOR do të duhej një mision civil për të organizuar jetën siç ka qenë në Miku apo Eleksion kaluar, mirë po në atë kohë ne nuk kemi pas as kushtetut Kosovës, as ligjet Kosovës. Tani kemi institucionet e saj, kemi prokurorin, kemi gjithësin dhe kur në asni moment kjo nuk mund të ndohë. E kuptojnë e kërkesat e Serbisë, atë janë kërkesa hegemoniste, mirë po prapo e them, policia Kosovës duhet të arrisë numrin, sidomos të njësive specialit saj, marveshje e Bratislavës që ka ndohë para 2 muaj nësë zgaboj, ka qenë një marveshje e gabuar,